Përmerët e komunës së Gjakovës mund të subvencionohen me pajisje mekanizma bujqësor. Gani Hajdari nga Drejturia për Bujqësi, Pylltari dhe Zhvillim Rural ka bërë të ditur se të gjithë fermerët mund të aplikojnë në këto subvencione mbështetëse. Drejturia për Bujqësi ka ofruar për subvencione për përkrahjen e fermerëve me mekanizëm bujqësor. Me këtë thirrje përkrahen të gjitha lëmijët e sektorit të bujqësisë. Thirrja është hapur me datën 19 të këtij muaji dhe vazhdon të jetë hapur deri me 3 korrik. Të gjitha kriteret janë të publikuara. Aplikacioni mund të hiqet pranë drejtorisë së bujqësisë. Drejtori Hajdari gjithashtu thotë se këto subvencione do t'u lehtësojnë punën fermerëve, prandaj edhe duhet shfrytëzuar këtë mundësi. Kjo thirrje, kjo përkrahje me mekanizëm për fermerë është në dobinë e tyre. Do t'ja vlecoj punë të fermerëve, sa do pak do t'ju vlecojt puna se mekanizmit për dijet se tash nevojësi është e nevojshmë dhe është një lecim punën e tyne. Si pas informatave në thirje, pajisjet që do subvencionohen janë spërkatëse dhe shpërndarëse plehu, freza 1.8 metra, plug 3 brazd statik, motokultivator 4.4 kW dhe motokultivator 9 kW.